Gjykata e posaçme sapo ka përfunduar seancën për vlerësimin e masës së sigurisë për mjekët, por edhe antarë të tjerë të stafit të spitalit onkologjik. Më shumë detaje na jep në komunikim të drejtë për drejtë gazetarja Blona Metushi. Blona, të përshëndes, çfarë vendosi gjykata dhe çfarë ndodhi në seancë? Anjola, gjykata e posaçme la në fuqi masat e sigurisë arrest në shtëpi për dy prej të hetuarve në këtë dosje dhe pesë të tjerë detyrim për t'u paraqitur. Në këtë seancë, e cila fillimisht nisi në orën 11, por më pas u shtypi në orën 14 pasi avokatët kërkuan kohë të njihen me dosjen dhe bënë një kërkesë fillimisht e gjykatat mos pranonte aktet e kësaj dosje dhe të kërkonte që të hetohej nga prokuroria e Tiranës dhe gjatë seancës prokuroria e posaçme i kërkoi gjykatës të lërë në fuqi këto masa të lëshuara më herët nga gjykata e Tiranës me argumentin se ajo po vijon hetimet në drejtim të vërtetimit nëse ka pasur korrupsion në këtë dosje. Nga ana tjetër të hetuarit i kërkuan gjykatës heqje të masave të sigurisë të caktuara më herët dhe gjithashtu i kërkuan kësaj gjykate të shpallë mos kompetencën, pasi sipas avokatëve kjo çështje nuk është në kompetencën e prokurisë së posaçme pasi ata mohojnë të ketë korrupsion si vepër penale. Blona, ndërkohë, me çfarë argumenti Prokuroria e Tiranës shpalli mos kompetencën? Po, Anjola, Prokuroria e Tiranës thotë se pas disa kohë shpërgjime, por edhe disa provave të tjera të siguruara nga këqyra telefonave të hetuarve në këtë dosje, pretendon se mjekët e spitalit onkologjik kishin ngritur një skem ku dërgonin të diagnostikuarit me tumore drejt spitaleve private për t'u kuruar. Dhe për këtë veprimtari sipas prokurisë së Tiranës ata merrin vlera monetare dhe këto vlera konsiderohen nga ana prokurisë së Tiranës si korrupsion dhe për këtë arsye ka vendosur ta dërgojë këtë dosje pranë prokurisë së posaçme pasi vlerat e korrupsionit sipas prokurisë së Tiranës janë mjaft të larta. E qartë, Blona, faleminderit për raportimin.